Late Night Show! Jo. Nejse, ajo është një gocë, unë e njihja prej vitesh, vetëm më befasoj, dhe në fakt unë që jam një kritik, jam edhe shumë italiani do punë gjuhës, jam shumë, si thot ajo Shqipa, ajo gjëja. Si thot? Aha, që më përplasim për... Jo, mi jo. Me... Kjo që të futët. Jo e që me ndojnë. Shti... Ku... Jo kunja, se nuk do t'a bëj si gocat me thumë bëj kështu. Ato gjithë përrat e vogle me kokë. Spica gji. Spica gji. Po jo thumë për ata gji, ta që mos e marim gocave atë gjënë. Se kanë patentuar. E pra, rri si punë e kinezve, çdo darkë e mbush fytyrën, nga që e shihni lëkurën ti të mrekullueshme me bë. E mbush me 1500 thumba. Edhe mi heqin ato darkë ngadalë. Jo, është pa dorë tërkite kjo. Po ti tifozë e Tiranës tash i gjemi. Aty ku s'duhet dorë tërkite, aty dorë tërkite ajo. E kanë futur ultrasit, e kanë futur çunat, e kanë futur që të sabotoj. Ajo unë zbulova që është edhe i këngëtare shumë mirë, bërë një muzikë edhe shumë interesante që mua më pëlqeu dhe e, me ato pak ato rritet e mia modeste që kam e publikova e ka thjesht emrin Genta Holdo. Genta, pa. Ne këte puthim duar të gocave, të Kale zonjave. Po, të gjë, mendoj që unë jam një grua. I ke kalu 25, do më thëmë? Jo, jo në lidhje me këtë, po mendoj që jam një grua. Jam mjaftueshëm e pjekur për ta konsideruar veten një grua. Po, ti mund të tekesh edhe kur ishe 18 vjeçmi, po... Po, nuk u poqe atër, u poqe të një. U poqe me vones? Me punë, jo, nuk është me vones. Po, pse të është... piqet një njeri do të që duhet punoj shumë? Duhet punoj, po, në fakt si pas Freudit mos ka boj. Është një ndër kriteret që një njeri të rritet, të quhet i pjekur, është po? E para që të ketë kryuar marrëdhënie pune, po? E dyta që të ketë kryuar familje si pas atyre. Unë si jam kaq tradicionaliste, me gjitha të deri diku e besoj. Aha, unë që kam pjekur këtu një 14 vjetë për para. Me që ato mendoj që është një proces, nuk mbaron kurrë, kështu që... Po unë që kam pjekur, po unë po kalbem pra i bje. Se janë pjekur dikur, e bria të mollën, më ndodhë shpesh me mollën dhe me mandarinat, se janë gjithë me OMG, një mbaja aty kalujnë dy ditë, kanë nga ato, do më dhe, ajo që kanë originale ato, se thuhet që këto që janë pa koncentrate i gjëra, këto kalbën, këto kalbën më shpejt. E shefti që mandarinat i pas kam njëshun? E shef, që e zbuluam sot të gjë, po ato pjetë energjike, ku i kemi? Këmi? Late Night Show, pra pa pije energjike. Po si termali këtu mi? Po se thash bërë. Po ti di se ishte termali. Po mirë bërë me to, o ju të qëna të pije energjike. Po këta kam frikë, pra ndaj nuk vinë këtu të unë. Tra sponsor atër. U me ndoj që këtu duhem pije energjike, si me ndoni ju, duhem pije energjike. Duhet rukiti për pije energjike. Jo, me ndoj që nuk duhem. Jo. Ka që energji sa ka këtu. Unë i bitë të mbush të kemi i këshu, pshhh, tjetëri. Desë përse e morën për test, po të kishe një gjë këtu, pshhh, të nëzirja. Se pa leku e morën që të nëzirja unë. Shakate tua i kuptojnë të mija tjo. Okay. Genta Hodo. Pa. Ti nga jemi origin? Nga Përmeti, nga babi, nga mami, nga kukse. E pra, prandaj më gjajti e çuditshme me Hodo. Jo, Hodo janë nga Përmeti, Hodo Lara. E pra, se me që janë vetë frashëlli, po themi. Shefti. Klevis Bega. Unë kam pas frashëri, Beleri, tashi Bega. Ashtu, do më thonë keni ndryshuar mbi emër. Kam pas një gjysh kumargji. Jo, vllajin e gjyshin, fakt e vranë, tokat që sot i ka Greqia, kishte borxhe gjëra, prandaj na u detyruan para në fillim 1910 të duket të ndrynon, ndryshonin mbi emër edhe që mos ta merrnin vesh ata hasmit, atë tani po e them. E vura re që po të bëj ty të flasësh. E vura re që po bëj ty të flasësh, unë vetëm unë flas. Ti vetëm flet. Kjo emision është vetëm nuk jam sorr, unë jam gazetare, kështu që në kohën e plotë. Gaçi kush hyn e kush del te ky divan, unë thjesht i kam si aktor, domethënë, për plotësuar
Ati gjithë gjumë kam në kohë. Monologun të brëndshëm. Si gjithë. Si gjithë jomi, se si gjithë, se kanë gjithë të luksë një bërë. Jo, është e vërtet. E para se kanë luksë të bërit këtë lëgjë një dhe s'kanë këtë luksë mental, intelektual për bërë të lëgjë. Jo, të gjithë bërë monolog të brëndshëm, disa e bërë me zëtë lartë, ku e vetëm, është tjetër gjë. Kushe bërë, ti se bërë monolog duke bërë kronikat e emisioni Orindës? Jo, sepse kam njerëz me cilët dialogoj, po ti isha vetëm dhe bëjë. Vesha ka kjo, e hodha unë një si bastardja. Eksperienca jote në ekran ka nisur qëmë fëmiri kur ke prezentuar nga mosha 7 dhe 10 vjeç emisioni për fëmijë në RTS. Po, Pipi Qara Pijata me dy bishteleca. Ti ishe ajo? Dora vet. Figura më horrore mundshme, Pipi dhe Kokashta, Bakije Baboçin. Kjo është një brez se nuk e mbanë, jo, këte e mbanë mënd. Bakije Baboçi, Kokashta, do më dhe kishe kokën me kasht. Gja më horror në botë, për shumë, dhe një barisë e shifë në atë kohë, thoshtë, po ta Pipi, Kokashtën. Se pare qërë ka mrejnë e Kokashta. Ato ka qenë fakt dy kukula në kohën kur jam qenë. Jo, mi jo, ka qenë Kokashta, Kokashta mi për Bakije Baboçi më flasë. E, ajo është pra brez për para atimit. Pa. Te unë ishin minimalizuar këtë gjatë ato dy figure. Dhe ti ke qenë në Vockull, ke prezentuar në RTS-n 7-10 vjeç emisioni për fëmijë, besoj? Për fëmijë, po, po, natyrisht. Kurse RTS-n atë kohë ti jepte... Ka patur emision për fëmijë tani, s'ka më emisione për fëmijë. S'ka më, jo. Jo se mua më mungojnë personalisht, po thjesht... Jo, nuk kam më... Nuk kam më... Po shko, nuk kam më fëmijë, kam për shtypjen. S'ka më fëmijë, thua? Jo, ka fëmijë, po... Ja, këto janë emisionet, këto. Herë pasëri, dhe një sajtë porno e shefa... Jo, është realiteti hidhur, nuk është përdojnë logitja, jo. Po, po, është e vërteta, jemi 18 vjetë, po. Nuk kemi, ne duhet kemi, nuk kemi një enter regulator që duhet blokojë për shumë sa porno i vinë fëmijëve që i lënë prindrit telefona në dorë, vetëm për t'i e i qafe, me dhe me kanë shumë punë. Po, s'ke që t'i bësh prindrëve, nuk ju vëdo të enter regulator, fatkeqisht. Jo, mos ja vëmë prindrëve, po t'ja vëmë instancave cilët merën me kontrolin e webit. Pasaj me njëherë sa bërë 10 vjeç, kalove të punosh në radio, deri në 2015-ën, apo jo, ke punuar në radio. Si gazetare, pasaj ke tu tek të bëhesh gazetare në një portal, në 2017 ke filluar të prezentosh prapa skenat e këngës magjike, gjatë verës së këti viti ke prezentuar edicionin verorë të ABC News, që më duket moftove njërë kërë ishte të shpia në fshatë, edhe unë nuk erda, nuk bërë, kësha lëvizja, unë sa urqinë sa... Jo, do të binim ne aty dhe këti, pas taj kur ne u bëmbarë, nuk e lëvizja. Sa lëvizja unë a fshati, se kam... Dhe për qatë bëjë, nuk ta bërë, se ma la sin. Kërë shkujtë, unë nuk jam, i thasht të nesme, se nuk është e përdorë shumë telefoni, kërë jam pushime. Edhe u mërzit aty. Nuk të këtheva? Jo, më shkujtë e në SMS-ën, fakte, nuk e di nëse ma lesin, apo jo. A, nuk të këtheva unë? Po, harroj. Qatë bëjë, më falë, do të këtheve. Jo, më falë, më thotë Robin, falë për dorë, po, ajmë. Ki gjithashtu lidhje të ngushta me muzikën. Të ngushta fare. Kam kushërirën, është këngëtare, në fakt. Ajo është më e njohur, është qëtë Hersi Matmuja. Ka shkuar, ka përfaqësuar Shqipërinë në Eurosong, Hersi Matmuja. Jo? Do të rëkitë për Hersin, në gjithë rastë. Letë ndarim, në fakt, dhe gjitho eksperienca. Pasioni ytë është për gazetarinë, gjendë apo për famën? Në fillim për famën. Në fillim fare për poezinë. Për poezinë. Unë shkruaj shumë poezi, unë kam studiuar gjuhë letërsi, unë kam lexuar jashtëzakonisht shumë libra gjatë jetës time, dhe fatkeqësisht nuk po ja dalë të vazhdoj të lexoj. Me gjithë të përpishem sa do pak, edhe jam natyrë kryues dhe më pëlqen të kryoj qëfar do lojgjë e qoftë ajo. Me thënë, mendoj që edhe si kur kisha patur një babas rockstar, do kisha hapur një mobilirit madhe. Të bëje këto koltuqe me porosi? E, po dhe i bëja firmatu, me demek. 500.000 lek. Kështu që... Ja ca këndë, dishesin 500.000 lek këndin. Ato së njërat bjen për 3 muaj. Ta se ta bënë atë formën e bjuthës. 3-4 muaj më minjerë, ha? Sa e ke ndruar të e qera gjinti, jo, po, ka rënë, jo. Shërështi, për ti e me këndë në shpia, po, teke-teke ato? Teke-teke. Ka rënë su gjerët? Për momentin jemi në qikë në situatë tërmeti, kështu që në posë tërmeti. Pse mi po ndronë plakat? Jo, po e regulojmë, sepse kemi patur disa dëme.
Të tërmetit? Nga tërmeti, po. Si mi ku ke jetuar ti në majtë dajtit? Jo, në dajt nuk është ndjerë fare. A për dajtit jemi në kështë që. Po ku, pse me vërtet pati probleme me tërmetit? Po, po, po. Ka qenë shtëpi e vjetër? Ka qenë një pallat i ndërtuar në vitet 80. Edhe u kris, u bë, ishte një ndër... Frans, u va, gjerë të tjera... Sa lek me logaritë ju shkojnë gjithë të rekonstruksionet? Plejtë është se... Ka me vërtet, shumë. Pa mirë, divanët nuk janë darë, dhe që vetë murët. Nuk e këmë ndërë sa shkojnë tamam, tamam, së si jam dhe aqë grua të duhet, po. Ti jeto me këta shpisë, po? Po, po, jeto me prindrit akoma. Ska ardhur këtu akoma? Jo, se kam një motër të vogël, që është 15 vjetë më e vogël se unë. Po, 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 për shmi ju kujtoa, nuk kujtoa. Ta i që zare këta që jo, po jo, po sështë të kujtoa, po ashtu rasisht. Jo, nuk ishte as pak rasësi, në fakt. E menduan mi? E menduam shumë mirë që të trajë. Si që të trajëmi, dymi se... Unë kisha shumë dëshirë, se unë isha rritur vetëm, edhe... Ka qëmë... Ti ishte 15 vjetë kur lindi motra? Po, më në fundë, dëndre i në realitet. Sa vjetë motra? Motra ime është 11. Kur t'ka për mamin që t'bëjë unë sa logari? 22. Mi se s'ka një 22, ti 15 ishe 37. Po, 38 e lindi. 15 ishe. Po, 38 lindi e rio. Shpjellu shmëri e logikshme. Kam u shumë streset intelektual nga lizat, jo për sindromat, për gjërat, se kur i kalo 35 atë femra. Me gjithë të jo. Shqyqyrë zonës. Edhe ka qenë një bekim në të gjitha kuptimet, qoftë fizikisht. Si ka e mirë motra? Dea, dhe kam vendosur unë, po, Dea. Vetë. Si ke mardhonit me motrën? Më shikon si idhull. Ty? Edhe ndëron që kur të rritet i bifloket e kuqe. Po ti i ketë lyra këto? Po sigurisht që nuk janë të mijat. Gea ke rëndhe ca kile, e? Kam qenë në shëndechme për para. Po si e ke bërë? Si e kam bërë, me thëmë drejtë... Vure flutur, ja këto flutra që vijen së të marka këto? Ja. E vërtita që kam patur probleme për rreth shumë vite të jetës time, fakt, që nga gjimnazit... Edhe i e bulluar shumë e këtë gjenë rëzit. Jam bullizuar. Bulluar, bulizuar, hë? Pa. Nuk e dim fakt mirë, si jam updituar për ditësuar shumë me fjallorin modern. Ka vullnuar psikologikisht, pra, duke të ndëlojë sot terminologjie. Edhe, kështu që, paka shumë kur isha 20, pa kam qenë fakultet, kam qenë mjaftu shumë e madhe, me gjithë të, duke qenë se ishe diçka që vazhdonte, kjo pjesa e bullizimit, kam patur rreth një vite gjysëm një loj anoreksie, po të letë, normalisht nuk shkoj deri në grada ekstrem. Qa është anoreksie, haje dhe vildje? Jo, jo, është bulimi, nuk haje fare, po. Po të bjenë figët mi? E, nuk më binte se isha ere, me sa duket, do me thënë, trupi... Iku kjo, nuk i humbe aty kilët, si i humbe kilët? Aty i humba kilët. Me vërtet? Aty kam humbur rreth 20 kilët. Po që është kjo, është mesaj i keqë shumë kjo, do në mos hashe, jo, dhe vijesh nga pesha, jo? Jo, një sekundë, nuk është kjo mesaj që unë duat e japë, se unë kam marë pra peshë atëherë dhe kam bërë qëllimisht pëse isha 50 kilët për... Miri e mirë është të kota? Mirë me është me gjatësine gjërët? Kam qenë 50 kile në atë kohë, kështu që totalisht e pashëndechme si gjë. A, se rej me njërë keq fare? Ra shumë fare, po. Dhe me thënë, nëse do më shikoja atere, nuk kisha asë një lojt drite në sy, sincerisht. Po ti mba një këshu blicmi në një qakmak. Kam drita. Pas taj du more prapë, regulova të... Pas taj po, ishe vetiu, dhe me thënë, fatë mirësisht, duke qenë se... Ke pas një disfat dashurie, aty edhe? Jo. Jo? Jo. Madi është, nuk mendoj që kam patur në njëherë. Dashuri? E të mbjen shumë i natë për këtë disfat, jo. Disfat? Dashuri ndoshta po, po nuk është të arrin të kuptosh në njëherë. Kurse disfat... Si nuk arrin të kuptosh që i dashuruar? Nuk arrin të kuptosh që i dashuruar, si që nuk arrin të kuptosh që i lumëtur. Qa, fërkot, jam e unë e di që jam dhe i dashuruar dhe i lumëtur. Edhe të popret një fëmi, më duket. Popret si i fëmi, po. A, popret një fëmi. Shumë urime. Falimderit. Nga lajmet... E kom qunë. E ke qunë. Shë të një të mbarë. Pushke fort, falinderit. Edhe, pastaj me jetë, se nuk e di si thua në këto. E, këshu tha edhe ima. Jo. Kinda e mi? Mos të e qishë mami shtetë zamë prapi. Se bësha ka. Pra, 38, 28, 28, 29 mami të ashtë. Ta. Si ka bërë 50? Eshë. E po mirë, ka ende, ka ende, ka shprehes, ende të të hë. Shkën nga Elban Skënderaj. Më vje shumë i natë, më vje shumë i natë, Gendaj, ka me vërte, për te isha karave që femra dhe të pjellit dhe një farë moshe.
Edhe mua. Ti kanë sare kur e mendoni tash, për shkak se është ai ti 60, pillni. Po jo, po un. Ja 1 sekond sot. Jo, Muhamadi më vjen. Lëdhëm po ti kisha llafin, ha? Po kur lëdhëm, çfarë po na gruaja? Jo, do të thaj një gjë tjetër. Thuajmë, thuajmë. Ja, gotëm, kjo është pa prekur, o? Kjo është pak shu, pa... Jo, pa pje energjike. Jo, jo, fash doma dhe pje nuk zdu fare na i nati. Pra edhe pa ironisë, thosë zdu. Oke. Mirë. Hajde minon, hajde. Këtu është malë, uërë mërë. Uërë mërë! Hajde minon, hajde. Pa, iqe. Dhe të e që ma më vjen shumë i natë që duhet lindi vetëm gratë. Aha. Jo, me vërtetë, unë do isha burri i shtatzën më perfekt në botë. Jam shumë e sigurt. Do performoj shtatzën te kënga magjike me ato gjethet e papar do ishte. Po mimi, po deshe ti ashtu unë fry barkun, po jo, është me vërtetë, ka qenë një film i vjetër 94-s dhe vito me Arnold Schwarzenegger, që lindi Arnoldi. Twins e kështu ca gjë. Po, po. Se kam e gjë. Edhe pa 94 ti ishe ende 1 vjeç. Ne, do thoja diku te gjuri, po. Kishe dalë, do me thënë. Është interesantë shumë të pjellin me shkujtë. E di, edhe unë a shumë ndojë, me ndojë shumë gjërë. Po, sigurisht dhe ishte me Cezarian, nuk është të do nëzirëshin në një vënd. Pa, shi se është turpë, për shumë, dhe të keqen babi, po si linda unë a b***ave, a pra turpë. Jo, nga ty mund të themi nga si e të la, fiksë. Po, lërë, këtë mua bederi 3-4 vjesë e dhja unë, oba, oba, qa, ka ongër mami lakra e linde ti. Që e lakë është ishi këto më? Së të është e salator. Trangull. Që e thonë tjetë trangull, salator, trangull, kastravec. Po tjetër? Banana. Banana. Si banane mi. Ku kishte bananën 84 mi, që është tutë? Nga bjëroja, nga 88 e majmë unë të kanë provuar për e të pare. E me 200 shkresa. Kur kemë kur banane për herë të parë, gjenta? Banane... Jo, kujtës... Banane për vërtet, do me thënë, banane frut. Do me thënë... Pse ti mendon që një njeri e mbanë mëndë herë në parë që kanë ngrënë banane? Unë e mbaj mëndë. Unë së mbaj mëndë. Për mua ka qenë një eksperiencë e pa... Ashtu, e? Po. Ka qenë 88-89, më mbanë të Arena Sanliu, da ja in trompist, bënë jazz e kështë gjërë, që kamu të gjinka dhe gjithë këngët e mija praktikisht është pjesë me mua. Nuk e qeni pjedasha, si mirë më bandë e mua, më vishte mami me ca kostume, kështu si qënë. Daja apo ti? Dajo mi dajo, unë isha 4 vjeç. Më fajtë. Edhe mërshin në i kampari, sa kështë e në Shqipëri, dhe të kampari vjeç në i cepi voskër banane aty. E bojë dhe një pjesë i kampari. Për të marë që të hajo në bananen. Edhe unë se arroj kur. Ka qenë dikur nëntori 88-ës, ka qenë një 3-4 kamione që ju në kështu si mënyrë abuzive në Panama e diska kështu që kishtë Ramiz Alia një loj gjë, një loj marveshje, unë haj bananër, shof gotë në kam parit. Po turp thash, ta lirion këtu plot. Po e futu, e që atere, që atere, që atere. Biles një vit më vonë fillo kokainë. Po, po, në të djetën isha më vingëll, në të kuqe. Në mbaj mëndë edhe unë herën e parë që kam pjerë padash i raki. Kam qënë 3 vjeqë, diçka e tilë. Edhe që atërë? Sa po kësha mësuar të shkruaja, që 3. Nise. Dhe mendova që ishe ujë, sigurisht, si gjysë ma shqiptarëve, kashë. Mbaj mëndë që mu fry qelë, za nuk e dje e parë. Nise kështë... Se babi të pije, ka qef rakin? Po të gjithë shqiptarët kanë nga një shishë rakijë spio. Jo, nuk e ka, i matë jo. Jo, ne e kështë përmetarë, po nuk ka, ka në rakijë, po ma fshej gjithmonë, në mënë e ka për miqtë, po vetë nuk pikur. As babi në spio. As babi jo, babi jo të përmetarë të shi, i mi u mendojë se është i vetëmi që spio, po... E po... Tika, ha? E lagër ka pak. Ja, nuk e ka që. Ska probleme ta lagë, mirë të bëjë, zotëri. Gërgër, na e mbushën veqën, mos pi. Forca, pra mos t'pini! Të është ushtruar në njëherë presion të bësh fake news kur ke punuar në portale, për shumë? Asë njëherë. I ke kryuar vetë? Atu kam qënë jo.
Kam punuar në portale shumë prestigjioze që ju. Prestigjioze, po. Këto prestigjioze nuk bëjnë fake. Jo, realisht nuk bëjnë fake. Pak të aty kam qenon, po vetëm një përvojë kam patur, kështu që. Moj të flokut të shëndetshme jo. E, të shëndetshme shumë. I kam urtë. Po, po. Përshëndes mamin, është parukeri. E, pse mami merret me parukeri, me gjëra. Ku si zon fix? Te Libër Universitar. Shy ti mami me. I morë lek sa ti më. Ë? Sa ishte? 400 çe. Dhe me qira fjala më lejoni ta falenderoj se është sponsor im kryesor. Dhe i vetëm. Na marr lek sa ti. Jo, jo, s'duar të rogasin të pa konfirmuar në që këtë të si ka mami, mos të që ka mami Lili. Si? Lume. Ha? Lume. Lume? Pa. Me vërte kam? Pa. Por që ne babina për meti njofi i kumësa? Po ka qenë ushtarak, pra, jashtë si lidhen pika, nuk pia alkohol, ka qenë ushtarak. Pa mirë, pra, lidhen këto, pia, gjera, qysh, po tash është në pension, babi? Jo. Jo. Po nuk është më në ushtri? Nuk është më në ushtri. Po merë, mbi 3-4-5.000 lege ka ato një, pensionin. Po, se ti, ma koma. Pse nuk e merë pension në koma? Nuk është akoma në pension. Po, qa pëmi? Po, non. Ku punoni? Po, se them dot. Ku punoni, se bërë kurios është? Po, këta. Të dua. Jo, jo, s'ka dhe leg në goca. Të është i ma këmë? Kam këtë manin që jam shumë lidur me familjen edhe. Po ikë të drejsh, ikë se vajtë e 100 vjesht, ashtë ikë edhe në shpi, po jo me t'ikit ashtë. Po ti mi ke hikur, edhe ti në shpi me këta? U, pa rrallë që martuar jo. Po në fakt... Beqarë, po e tonë vetëm. Ja, gosa dhe konsolidor, ikë me një shpi me qera. Po e di pra, po për moment e është pënzim i kotë, pëse dhe bëjmë? Po pëse mi shkonë në orarë pa orarë, të edhe je ndihesh rahatë për shumë një natë e deur, natë e... Jo, e drejtë, është edhe kjo, po nuk kam patur të tila shqecime. Jo se s'kam dalë, jo se s'kam bëshe... I gjendë gjithat lara, ato me kanë atjere, me ato tjera t'i gjendë lara dhe... Jo, mëse ne jemi të tre në punë non stop tër ditën. Po kush i lanë ato me, dikush dhe t'i lajë ato? Po e bëm një ditë njërë, një ditë tjetë. Kam filluar t'i them asajt voglës, fillo urgjene. Ke gjëra me dorë për t'larë? Po si, po, normalja. Bleda për atë sa ditësh me thota e shoqe, dë gjodo, bli këtë, bli këtë, bli këtë gjërë që lajë me dorë. E bleva, ishe një këshu apostafatave gjëja. Për të lajë me dorë. Po, një të rapet vogën, një breakfast vogën, një këshu. Roba delikate. E të falenderoj. Se kam mbajtë sa kanatjere, një kam këshu të holla, si fije. Por është e lidur kanatjere me breakfast, është një. është i badi. E mi është badi, e përdojnë atë shtu në dilat të veshur. Në përshpi. Nuk të beson njëri. Ti si ka odo, ja, t'jam i shëmbo. Ermal, t'jam të unë, urgent fokus, genda mos u mërzit pak, e? Jo, s'ke që, me zi po pres. Shqipi dhe ekran ju goca, paka shumë flasë, paka shumë. A, e kam para dhëmë të... Ure edhe paka, po kaq kemi, e? S'kemi ma. Ja, kjo. Po kjo kush ishte si përfundim? Nuk e di, po ja, paka, ja, genda shqife. Kush, a, je ti ke... Jam unë, e. Jo, ma jo, jo, kjo është një grua që këndohën, me kam pare dhe unë këto ditë. Nese, nëse donë t'ju ashtë legoj, është zi badi, më mba në... Nuk ja shpegoj do tani. Do bëj një live nga shpia. Ta shpegoj, Vivi? A, do këndojmë. U, po, genda, të këndojmë një këngë. Të këndojmë një këngë? Po. Unë, e prit një, prit, për te isha kare, gjera, se të shi fundja, shëmë premte. Ma ke kap fillin. Po. Ma ke kap fillin. Më thuaj pak bashkëpunëtorët, si që është tek, si u gjindet e kjo gjera, se ma më pëlqeu shumë që momentin e parë që më në gjova. Të pëlqeu biti? Më pëlqeu biti, pra. Biti është Sivi?
Nga Blackout Music. Shumë. Tani këto janë dy çunat të rinj. Urgjent, urgjent i reklamosh pafund edhe ne duhet takohemi një nga këto ditët me çunat. Patjetër. Sepse janë realisht për tesha kanë realisht të talentuar. Ky djalë është super i talentuar. Super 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 i talentuar. Merret me bite. Ka filluar ja merr dorën me mix and master, gjitha këto i bën të tëra vetë dhe çdo gjë e kanë nga fillimi. Tu afër Kino Studio e kanë. Afër Kino Studios. Po po. Po do bëhemi. Patjetër. Si janë, pimë në një gotë, në një gjë? Është janë çuna tamam. A e kuptova. Çuna për shoqni. E morr vesh. Do ta këndojmë në një këngë. Ose më saktë këtë këngë. Këtë këngë. Sepse ti je parë në një tjetër dimension dhe unë më shumë sot u doja si këngëtare. Dhe do këndosh këtë këngë, por rrezik mund të këndosh në një këngë tjetër pastaj. Oh. Vivi si me magji mund të më biesh me mikrofon ballë. Ku këndohet kjo këngë? Jo, kaloj këtej. Këtej, këtej kam dillerat unë, spaçatorët. Qa janë zezat bardha i marrë këtej. Herë malë, lejë herë malë me planë e mami. Nuk ka problemi, nuk ka problemi. Hajde mi. O Vivi, po ti vete ke ndormi dhe montajin e të futësh edhe pret vetë. Da i zari fare. Bën shumë problem, ma e të ziu njërë. Ajde, rovë, shto, bo, dita, urdhoti. Prisë e është shmimi këtu, jo. Gjenta, do qohesh, është e improvizuar gjë, po aty përballë late nightit do ndodhi çdo gjë. Gjenta Hodo me Make Cup Feeling. Shumë e fortë, Gjenta. Çake? Mos ta bëj më mirë. E bëj. S'ndjem rahat fare. Po mos u ndje rahat, mos u merr publik me gjëra, do jetë me efektin e bardhëzimit. A do bëj këtë ulur? Bëj si të duash, okay. Por atje do të vi më kom për regjin. Unë e di gjën emocionale të tënde. Nuk ndjem rahat, nuk ndjem rahat fare. Po më performo aty. Po mos e bëj. Po se nuk performoj prandaj, do dal pa lvizur. Atë provuar Jerry Clip. Atë reaktroje, po ishte shumë mood aty. Po e njoh veten, do dali shumë kohë. Unë urrej veten duke parë nga ekrani, por po më se kam parë gjë veten, po nuk je shumë mirë. Nuk lëvizun, nuk jam ekspresiv. Mos lëviz pra fare. Edhe kjo nuk është. Mbaj vetëm me slow e Ermal. Mbaj vetëm një pjesë që mos ta shoh shumë se nuk mos të lëvizë, mos e dua vetëm sinkronimi, pjesën tjetër ma lër mua ndore, ke si klip, e ke dhoro. Okej. Ku? Nuk e shoh. Po si apo na di? Po sa e bukur është kjo këngë. Po un jam për klip, për studio. Nuk e bëj dot live, kështu më qenë kisha marr pjesë në festival. Se si jam shumë jam gafor. Çe se një jetë kastro. Binjakët? Binjakët? Ah, po sigurisht. Gjenta, un e di që ndoshta nuk është, si më thon, studio adeguate për ta kënduar, megjithatë un ta kuptoj pafund. Sepse është bërë rutinare gati që je në një studio televizive dhe na bab mikrofonin edhe këno. Nuk e përgjësia me të ndrejta. Edhe ndërkohë që çdo gjë do punohesh dhe do kurohesh shumë bukur. Nga Ermali në regji, jo, nuk kam dyshim po. Unë jam natyrë shumë. Nga Rezi që është në audio, nga Visi në montazh, nga unë që po realisht po ta dhuroj sepse dua këtë këngë me vërtet shumë. Megjithatë nuk ka asnjë lloj problemi. Unë duhet ta, nga që ke vetëm një YouTube gjën edhe nuk mund ta nxjerr dot, kemë titra edhe këtu. Kjo ishte gjëja. E di, e kuptoj çfarë do të thosh. Gjithsesi, po ti kishim dhënë një lloj zgjidhje tjetër thonë. Po se ta bëjmë. Të vinë ai këndoj një herë. Ja vëre një këngë vëre. Jep Ermal. Rezi këngën. Faleminderit Kastro. Unë të lozër aty pak, jo, nga që unë e dua, e doja në arkiv të gjënë ta lançoja si këngë. Po ç'a ti bëj? Ja, unë nuk këndoj dot këngët e mia, ke parë kështu. Po si ti e bësh mi? Po se di pra. Se di.
Është problem. Gjithsesi, është stres me vërtetë, domethënë që unë të bëj një këngë me ty ose të bëj një këngë ty apo në një moment dytë mund të kem menaxhim ti ta ndyn koncertin. I marr legët para dhënies dhe pastaj thuaj ose kundër. Unë kam qenë në live, kam qenë tek The Voice. Ke qenë tek The Voice. Edhe aty nuk është se pata problem, po domethënë në momentin që dal dua t'jap diçka, dua t'ja të hedh një zë, kuptoj. Unë them e kisha dhënë aty, unë çat bëj që nuk di tekstin se e kisha mbaruar vetë si këngë. Mirë shofim më mbrapa. Sa skeptike që asysh pasa pritni, po ti ke qenë këtu më herët? Jo timi, jo ty toqa, vura vizën kësa tjetërës. Vura vizën për mirë, mi se unë mblodha aty. Late Night Show! Late Night Show! Fytyra jote mund të sjellë në memorien e shumë prej nesh Pipi Çorabegjate, një personazh që ti kishe si prezantuese në emisionin për fëmijë. A thua. Sa i ngjan Pipit realisht Genta? Pipi ishte një vajzë e fortë. Unë jam edhe e fortë edhe e dobët hera herës. Pipi ishte e fortë se ngrinte kuaj dhe gjëra kështu. Ishte rritur pa prindër, kështu që i është dashur ti përballesh shumë gjëra vetë në momentin. Po, nuk është rasti jot. Prandaj thash jam hera herës e dobët. Unë kam përshtypjen që ti ke pas një deri në dy disfata të forta dashurie dhe ta kanë tronditur pak atë pjesën e personalitetit të gruas. Jo, fare. Je dashuruar momentalisht? Jo. Po pse? Sepse jam... Çfarë kërkon gjen? Nuk je në kërkim, po po? Ndoshta s'kam qenë tani jam, po... Para a, jenë kërkim? Tani po. Dhe i para pak kohë... Po, në shpite mami gjithë kohës, je i borë, mblidhu... Po, edhe një shtatë zaninu i kalla mom se jo. E me ndonë t'i është nën, po. Sigurisht. E më pëlqen ideja. Ti ke një delë, këtej na babi më duke që i ke binjak. Jo halën, jo kjo tjetra. Binjak? Po. Mos në lindë binjak e kam fjallën. Po, mirë do ishte, dy. Më mirë se një. Me njerë dhe mbyllë ma bedet. Dy më mirë se. Dhe flutur në qa qota, jo. Edhe më baroj. Sa lek është e flutur, që shqyke kësho? Ua, jo flutura, unë thash që flutura. 2500 euro flutura. Që thotimi? Që mos të ashtu më? Jo flutura së të makot mi, jo. Po ti se dimi se ke thonë që ati dhe shkrume. Kujdes publik, unë flasit mon me shokun ti imaginar. Për rast e kam shoqe. Kanë ato, pra, femrat vën flutura aty, meshkurit paleku e vën. Duhet të flasim pak më gjërësisht për muzikën tënde dhe ne këte konsumuam dhe nuk e kënduam do të ma ke kap fillin, mua më vjen shumë i natë dhe në fund të intervjisës. Do të a gjemë një moment dhe gëndë, po këndoj aty, këndoj në heshtje, këndoj në heshtje. Asë mu da këndoj këtu, ja këtu. Po këndoj me aty, edhe një rezi, hajde. Po të mund da. Kaq, mjafton. Është sigur. Ja u dha. Sa emocione pasën në gos. Jo, s'kam emocione. Ti stresoke me ty për shumë të ftohesh në takim parë, me ty çfarë bëhesh bojnë dhe ata që të ftojnë. Po nuk kam emocione më, fare. Po çka kemi? Nuk kam asnjë emocione. Kam një lloj kështu si ngërçi. Të ngjan kështu si ç'është kjo gjë që duhet dalë këto shu e ti unë di. Po shife, po falca mi falca. Po takimet me meshkujt nuk janë kështu. A ti pasa organike të si? Po shi si dy njerëz.
që takohen me shumë mundësi jo për herë të parë. Ku të qunë për shumë për herë të parë, në lokal apo do më në një bar apo në një restorant? Po tani... Se s'ke edhe më mosh bari, ma hajtë t'japi kafe. Që do pisë edhe aju, edhe aji thotë, bëjnë du kafe. Po t'laj, pës du kafe. Dhe vija jo, ka rasën nga do bëjë, pje energjikë dhe i pizza. Ku të... Kam rastisë kërë isha 18 vjeqë. Na këto bibet më që ishin vërdalë, ma bëj x pi energjike dhe një pizza, më thoshin. Edhe hatë e pizza në atë. Tërkohë në shia se ignorante ishte. Dhe deo, deo, deo. Ah, e kuptoj. Pas të fut të bjerë. Pop! Në ndjenjë, një. Në ndjenjë, oke. Në ndjenjë, më ndjenjë, bëj shaka. Po këta që tëftojnë ty si a bëjnë? Po, kur thua ti... Kanë që fillim ishtë kafet, pastaj tani është jo për të parë në një film, në një gjë, besoj... Po që kuptimi ka, për shumë të fëtonë mashku dhe ty, a dike, disa ka mu pa dalë kështu, ma? Po, nuk janë... Pa dalë si, pa dalë takim me dike. Po dalë është dejtë, letemi. Po... Unë edhe me shoqin tim, ajo është më latë, se unë më kejsa jo, ti, a dike, ti me mua me ty, po, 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 oke, po, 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 jo, e kam arruar realisht që tëftohë në i robi dhe për shumë të qarë opi, ti me gjithon një gotë verë. Jo, edhe unë e kam arruar. Edhe ti ke arruar. Po se nuk, me thëmë, këto gjërat po shuem pak nga pak, sepse ti, nuk është e delë, unë nuk dalë nga Instagrami. Lënë numërin s'kohë më WhatsApp, ma dërgo pak gjuri, ma dërgo pak... Nuk është se... Bëjtë seks telefonë. Nuk e kësha fjallë aty e burë. Pa për seks, posë për telefon nuk e takon më fare, për shumë. Që kam gjuar nga mishte një. Ja, manjak, thot kjo. Zërimi bronë që më do më thonë. Se më delë në planë kjo që e këtej. Po më po të ardhërkisni më po. Nuk dalë nga Instagrami e kam fjallën, dalë me njërës që i njohë që i kam një lojë shëshërije me ta. Edhe, filloj të konsumë. Më të dalësh për date me për... Po, po, delë me dikoj që e këta kuar 2-3 herë, mund të të këtë lidhur diçka, një punë, një gjë, dhe me thëmë, nuk shumë ka rastizur, nuk kam dalë kur nga Instagrami. Se paska ende njërës, quna dhe goca në rreth që mund të dalësh edhe për... Tani jo e shumë... Në rreth, flas në sensin e kësaj punës që bëjmë ne, do më thëmë. Jo, nuk po thëmë që... Se më po t'isha beqare për shumë, në këtë rreth që jam unë... As njerë, po a di është e vështirë, edhe unë ashtu me ndojë. Jo, nuk është e vështirë, po të shi... Këtë marë, në një gjë... Oke, një gjë dhe idiot. Që do thëve? Di që do thëve, apo jo? Bisha kagena. Me femrat është kjo gjë, sepse kur femrat kalon më shumë meshkujt tonë, ajo është... Kur meshkujt ka kalon shumë femra, ajo është njësh. Dhe këshu nuk thonë, po. Për meshkujt më? Jo, nuk thonë, jo, për meshkujt vazhdojnë të thonë. A, për femra të thua, që ka kaluar, ka pasur me eksperiencë? Nuk diskutohet që e thonë, me gjithë të, nuk është se kjo ka penguar asë kënë që unë, jo, që të kryo një familje dhe tjeti lumëtur. Jo, më shpirë, se kisha me ty unë, e kisha me vetën time, nëse unë i ditë. Po, se kam asun me vetën time. Po, flasë seriozisht. Ta shi me këpo delë ti, se ma o që e zarë një farë. Po, delë me një njeri kështu, mbi 2-3 herë. Aha, po, shef babi ta shi. Apo është në qatur njërë sot? Nuk e lidhje babi do të e ga marve gjithmonë. Janë shumë të hapur për të... Me vërte? Po, po. I ke prezentuar dashurit për shumë? Sigurisht. Me vërte, jo? Ta njohi, se pse mos ta njohi. Edhe fundja dështime pastaj ndodhin me të gjithë, kështu që... Duke ka përcyrë ata, e kam ka përcyrë edhe unë shumë më kolaj këtë gjë. Dhe... Por nuk kam patur në të shkënjime dëshurje. Dhe çdo gjë ka ardhur si që kam pritur në përgjithësi, kështu që... Qëfar të shko nërmënd kur të gjonë moshatarët e tua për shumë që janë konë për munges mundësish? Në njërë u japë të drejtë, po shumë i se kohës nuk është e u japë të drejtë, me thënë drejtën. Mendoj që unë që ose për shumë kam pritur kash për të bërë këngë, ose kam pritur kash për të patur një emision timin, ka qënë faim në ilim njërë, sepse nuk kam shkuar të kërkoj. Duhet të trokasësh në 102 që të hapen dy, kjo është diçka që e din të gjithë. Ta provosh të pakëtën, minimalisht. Kjo është diçka që dihet, këshu që. Këshu që edhe kanë faj edhe nuk kanë. A Shqipëria vëndi ku ti e shë vetën apo mendojnë që edhe ti
largosh në të ardhmen? Më duket e kotë që të shkruaj të njësë nga fillimi, kur kam filluar të kryej pak nga pak, më aq sa kam mundur diçka këtu. Por, më pëlqen shumë të udhtoj, edhe s'diskutohet që ajri që është atje, i këtyre njerëzve që nuk e shikojnë se çfarë po bën ti, çfarë ke veshur ti, si po ecën ti, a je trishtuar sot ti, pra... E më mirë, mos i jep më shumë atribute se ç'duhet, kam përshtypjen, pa ta them ty në mënyrë miqësore, se fundja fare nuk është se apo të njohin njerëzit kaq shumë. Ty edhe një lloj... Jo, jo në sensin që e famshme, kushdo të jesh këtu, ka një lloj të shohin. Po ti jesh në Berlin... Ti jam në përditshmëri. Le që kam ca i vesh në përditshmëri, vesh sa brek të grisura, edhe nxjerr kështu. Ato si kam problem fare, unë nuk është... A, dhe ti dilke me brek të grisura, po më kopjoke, pra. Po. Castro është... Frënzimin që të ti. Nuk është të dalë shumë, po dalë shirin... Do thosha normal, po nuk kam normal se unë në këta... Pjesa tjetër është një porë dhe kopë, mi të shumë. Po nuk thash e njohë. Ta që jetojnë në për komplekse, rezidenca, e më të etash, ashtu jetoj vetë, mi ti, po... Së më ka të blerë, asë të mami, asë të bare. Ndja. Së më ka të blerë, që në të tezë. Nëse, ta kam pjallën që kjo kultura që nuk shojnë ka bënd tjetëre. Mosu bërë gjenë tash i pjesë e kësa gjësë që me dhe me ke dalë ca erë të orinda, ca gjëra këtu e më të etashe dhe... Po se thash për në të sensë... Edhe je superstar tash i ke bërë atë gjërë... Jo, ashtu kuptua dhe unë prandaj duha ta qartësoj. Po nuk e thash farë në të... Që me që Genta Hodo, del Genta Hodo në qytete dhe qitë e kanë të syka jo. Ose që qatë sa në Po dalin të randë dhe që kjo një kësa leke ka kjo notën. Këto e shesin aj shumë atë gjënë që nuk i pjeshtë e nuk e di një ri me emën, më kushtë është një në këto. Nuk është rastio, zërma, fare, s'ka lidhje. Ti e di shumë. Në këto superstarët tonë që jam me kërrat, mdhaja në Instagram. Ku ju qonë mbushka, mi goca? Kapi në një qonë të mire, për një këra moa, pjellin dhe vazhdojnë jetën e drejgjë, haj. Nëse se cili ka zjetë e veta, po që kompoziteti i tepër të aty të japë. Zjetë e veta e kam bërë këtë kongë shumë, jemi të kurë, ca i ikin edhe nuk po pjellë njëri. Ta që pjellë njënë 4 ke divorce. Nuk kemi e zjetë e tonë. Dhe jam bërë single mama, pasaj edhe vazhdojnë të bëjnë këngët. Qa do bëjnë gotë, sa i ka lujës të 5-6, apo i fusi ka la monë, ta kemë gjëndet se. E rrisën e i ka la monë, kusë është, këshu është mi? Shu, është po përë. Të disi e shef t'i po më nuk e... Si e shof unë, e shof unë njërë më bastarde, realet mund që më s'ka. Kalon 25, 27, 28, pas e sprek më, se ke vetëm pjellu shmëri, është 1.7 raportin në Shqipëri. Ke pjesat 7-8 me të që i rritë vete, i bo, dhe jo, të gjej këtë unë, dhe kilime. Shumë bastarde këj koncepti imë, po këshu ndodhë, këshu është. Full që do bëjmë, po marri kala ma, unë për rrisë vete gjënë, po në i burë tjetër në i moment 2 të mirë, se ka apa, e zbabë. Pa qka se si trajtohet, apo se si sile njerës, apo se si u pëlqenet ta kenë, ta kryojnë të lërë retorike në fund të ditës, ne jemi realisht dhe jam shumë e bindur që në zgjedhjet që bëjmë, dhe nuk po flasë për raste ekstreme që i mbyll babi në shtëpi, apo si vajzat si djemë kanë të njëjtën lirë zgjedhje, kështu që edhe kur e duan shumë diçka, vajzat, edhe kur ju ndalohet, e bëjnë, kështu që... Kjo do të thotë që s'ka asnjë lloj. Ja krijuar gjend, janë krijuar disa stereotipe që në fakt në Evropë nuk janë. Jam dua që ti hedh totalisht poshtë stigma. Jo ti mos i hidh. Ti mos i hidh. Unë kam bërë edhe me jetën natë se ç'të bëj. Fati im i mirë apo i keq që një herë në javë unë shkoj dhe këndoj lag gojën diku se të tregoj më sigurt jo shumë për pasion sa për ato petllat që marr. Se marr në një orë. Jo, po kështu është. Dhe jam bërë disa kategori. Lëbundh. Që i ke gjithë kohës to. Edhe lullatës. Bundra nga 16, janë 30, vazhdojnë. 14, për s'ke zënë mëndë që akoma bundër. Se Robi zënë mëndë. Si shumë. E ka njësë 14 të shumë. Ja, unë këto nuk, publiku nuk gjojë më, nuk dë gjojë gjë. Pra e më bërë disa kategori, këto, dhe shbërë një loj sistemi të ndërtuar mbi këto loj modele femrash, si mbi disa loj modele meshkujsh, në mënyrë më të poshtër të mundshme. Është e vërtet. Janë sa meshkë të dedikuar të punat e familje, që i luhet feja, i luhet shpirti, ndoshta rrinë edhe me cigare borxher pasere, ndoshta edhe me në i tas pilaf gjithë ditën për të shuar atë rogën, bastardet pa justifikuar në shpi, në fund muaj për të rritur fëmijet apo për të majtur familjen, sa meshkuj, feshkuj,
që ka një baba me lekë se është hajdut, apo është shetë kokainë në për Evropë, sa feshkuj, meshkuj tjerë që janë tentativë për gjithur burnin, janë gej apo jo, me gjithë respekt që kanë për ata që kanë lozin edhe me USB medalje tjera, apo me një HDMI, apo dhe me pjesën tjetër pasaj që kanë vendosur tjenë pjesën fatit, që fund fare unë do punoj në bank, jam djali mirë, e do duaj një grua ashtu që të nisë në familjen time. Genda, unë të falenderoj shumë që ishe me mua sonde. Falenderit shumë, falenderit shumë. Falenderit shumë. Jo, jo, ullu, ullu, e kam e të ulluru. Oke. Dhe jemi publicitet dhe rikëthejmë për pak. E ku ka më bukur se me njërë sa mbaron emisionin, do shkojmë të i vëndi aty që ne do nga gjëfeshin nga... Nga kolla, derit e të brëndshmet. Kujdes, të brëndshmet, ne do t'i mbajmë. I vetmi dhe më i miri night club në gjithë Shqipërinë, Four Elements. E bëjmë një xhironde dhe rikthehemi sërish në studio. Vlejti. Four Elements. Zhvishuni nga komplekset. Let's show.